Basen e ujorit Drinit, ku janë ndërtuar katër hidrocentralet më të mëdhenj të Shqipërisë, por rrezikohet nga erozioni, shkatrimi sipërfaqeve pyjore, hedhja mbeturinave urbane dhe dëmtimi i ekosistemit natyror, njofton korrespondenti në Shkodër Pullum Sulo. Pelgu ujor i Drinit me shtrirë një pjesë të madhe të territorit të Shqipërisë është sipas specialistëve edhe një nga ekosistemet më të rrezikuar në Shqipëri, kjo për shkak të dëmtimeve dhe shfrytëzimeve pa kriter që vazhdojnë edhe sot e kësaj dite. Vitet e fundit nga ndryshimi i bilancit ujor, nga ndryshimi klimatike, nga pakujdesia e trajtimit të terreneve dhe mjediseve natyrore të basenit Drinit, i cili ka një territor të madh rreth 10.000 km2, që është gati 1/3 e territorit shqiptar, ka patur pak investime ndoshta dhe pak kujdesje, dhe pak kujdesia ka patur një mbishfrytëzim të pyjeve, ka patur një trajtim të keq të tokave, edhe ka një erozion drastik të madh, rreth 30-40, shkon edhe 50 ton prurje të ngurta për hektar në vit, është një shifër shumë shqetësuese dhe në kuotat më të larta të vendeve tjera të botës. Për biologun e mjediseve ujore në qarkun e Kuksit, Arben Palushin, pasuria natyrore e ujëmbëlsit të Drinit vazhdon të rrezikohet jo vetëm nga vërshimi i mbeturinave, por edhe mënyra e menaxhimit të hidrocentraleve të ngritura në kaskaden e lumit Drin. Situata është shumë e rrezikuar, edhe për arsye sepse edhe i Ministria Energjetikës pa marr parasysh problemet që ka liçeni Firzës, problemet biologjike dhe problemet e erozionit, arrin që ta ul nivelin për nevoja energjetike edhe 50 meter. Do të nga kuota 297 mbi nivelin e vendetit, brenda 2-3 muajsh ti do ta shohësh se rreth 2/3 të liçenit është zhdukur dhe ka rënë në kuotën në 1/3 e volumit deri në kuotën 255. Kjo është që ta vrasësh natyrën. Ndërkohë ndryshimet klimatike që vërejnë në të gjithë botën kanë prekur tashmë edhe territorin e pellgut ujëmbëlës të Drinit, gjë që sipas profesor Petrit Zorbës pasqyrohet në një farmase edhe në përmbytjet masive të viteve të fundit në zonën në Shkodër dhe atë të Lezhës. Sipas tij është koha që të merren masa të ngushme për minimizimin e ndikimeve që sjellin ndryshimet klimatike edhe në këtë zonë. Po ti krahasojmë të dhënat e viteve të fundit, po marr Shkodrën, po Kuksin edhe shumë stacione tjera që kemi në këtë hapësirë, ndryshimet janë të tilla që janë në plus 5 gradë Celsius. Do të thotë që do të kemi më shumë avullim nga sipërfaqja e tokës dhe ajo ujore, do të kemi një kozgjatje më të madhe me periudha me thatësira, kështu që duke ditur rolin dhe rëndësinë që kanë pyjet në modifikimin apo në minimizimin e impakteve të ndryshimit klimatike, pra në sensin e mirë të fjalës, kjo do të ishte një nga masat më urgjente që do të bëhen që në gjithë hapësirën e pellgut ujëmbëlës të Drinit, ku të jetë mundur aty ku janë dëmtuar ose të përmirësohet ose edhe aty ku nuk ka patur të shtohet sipërfaqja me pyje. Specialistë nga disa rrethe të Shqipërisë i paraqitën shqetësimet e tyre në konferencën shkencore të zhvilluar në Shkodër mbashtrimi i integruar i ujëmbëlsit të Drinit. Konferencë gjatë të cilës u promovua edhe nisja e zbatimit të një projekti të përbashkët mes qendrës AlbaForest dhe Fondacionit Amerikan Partneritet për Ekosisteme Kritike. Në mbështetje të këtij projekti pra do të ketë dhe mbjelljen e 60.000 fidanave pyjor, ndërtimin e 400 metër kub pritave malore në disa mikrobasene tipike më problematike, si që janë Gjorica në Dibër, Tërthorja në Kukës, Vigmnela në Shkodër dhe Blinishti në Lezhë. Ky projekt do të investojë direkt që në këto mikrobasene të përzjedhura që janë më problematike, më të zhveshura, do të bëjë mbjedhjen e drurve pyjor dhe do të aplikoj modele biologjike komplekse, rehabilituese me këto punime. Profesor Meta i thotë se nga studimet e realizuara për institucioneve ndërkombëtare, evidentohet fakti se po të ketë një bimësi të rehabilituar, përmbytjet mund të shpangen në masën të paktë 20-25%, ndaj sipas tij është i rëndësishëm ndërgjegjësimi të gjithë strukturave të shoqërisë shqiptare që krahas hartimit të strategjive të nisë në terren edhe puna për riaftësimin e zonave kritike në pellgun ujëmbëlës të Drinit. Për zërin e Amerikës nga Shkodra Pullum Sulo.